Rikthehemi në studio për të parë një tjetër moment ku si gjithmonë e hëna është plot me lajme sporti, ka pasur ndeshje, ka pasur zhvillime. Dea është në studio me ne. Mirëmëngjes Dea. Mirëmëngjes. Atë tani nisim me kampionatin tonë po? Me futbollin shqiptar gjithmonë do ta nisim ku është luajtur dhe java e 8 e kategorisë superiore dhe Partizani. U ndal pa gola përball Kastriotit në kategorinë superiore fillimi i ndeshjes për skuadrën e kuqe. U pa dhe më kërkues ku Skuka dhe Hoti provuan disa herë të zhbllokonin sfidën, por goditjet e tyre ishin të gabuara. Megjithatë me këtë barazim Partizani mban kreun me një pikë më shumë se Tirana, e cila më herët bëri detyrën me Bylisin. Një gol i Florent Hasanit në minutën e 79 i mjaftoi Bardhe Bluve për të siguruar fitoren dhe për të shtuar edhe më shumë presionin rivalëve të kuq. Java e 8 e Superligës mbyllet këtë të hënë me ndeshjen Erzeni Kuksi në Niko Dovana. Një takim në fakt që ishte programuar të luajë të shtunën, por për arsyeja që u spostua ishte pikërisht një viroz që kishte prekur ekipin e Kuksit. Disa lojtarë kanë pasur shenja helmimi dhe shumica e ekipit ka bërë vetëm një seancë stërvitore në palestër. Në këto kushte, duke pasur dhe mirëkuptimin e klubit pritës, Erzeni Kuksi ka kërkuar shtyrjen e ndeshjes dhe kjo është miratuar dhe nga sektori i garave në FSHF. Dueli do të luhet sot në orën 15. Humbja me Teutën i kushtoi stolin Edlir Tetovës. Klubi i Ignatjes vendosi të largojë trajnerin dhe miher gjeti zvendësuesin e tij. Rogozhinasit arritën marrëveshjen me Shpëtim Duron, i cili do të nisë nga puna pa humbur kohë. Tekniku i mirë njohur së fundmi dhe për punën tek Laçi, skuadër me cilën luftoi për titullin deri në javën e fundit, teksa shkruajti dhe historinë duke u kualifikuar në turin e tretë të Conference League. Duro fitoi garën me dy kandidatët e tjerë, Gentian Mezanin dhe italianin Diego Longo, i cili më parë ka drejtuar dhe Kuksen. Shkojmë tani tek basketbolli shqiptar. Tirana e basketbollit të meshkujve nisi me fitore kampionatin teksa triumfoi për ball Kamzës në palestrën sportive Fari e Hoti. Bardhe Blut, edhe pse vuajtën ndësi, në fund fituan me rezultatin 80-71. Fillimi ishte i mirë për dy skuadra teksa pjesa e parë u mbyll me shifra 42-40. Pas pushimit kryeqytetasit u pan më mirë, derisa bënte shkëputjen me 9 pikë diferencë. Lojtari më i mirë i ndeshjes ishte shtatlarti Endrit Hysen Agolli me 13 pikë. Mirë, Aulona Drini ishte diçka për këtë flesh të parë sportiv me lajmet nga vendi. Në ndeshje bukur e kësaj jave, një përballje interesante, diçka që të rëndë. Do të kemi për tek fleshi i dytë, kështu që unë them, kemi pasur shumë ndeshje klasiko. Kemi problem me këtë pjesë, do duhem do të marrim vesh përpara gjë. Dakor, na tregon Dea më vonë pak. Okej, kjo është për të thënë që me Dean do të lidhemi pak më vonë.